Ora, vem cá, experta para varor. Në fakt nuk i kontribon fare. Në ratë par, Rama kërkon t'i tregoj komunitetin ndërkombëtar që sa e thjesht është për të bërë një zgjidhje e tillë, ku në nuk është e tillë, për arsye se asociacioni ashtu si klasa politike dhe populli në Kosovë tregon dhe mund të ketë një drejtim edhe më të keq, mund ndodhi si në Republikën Srpska, prandaj kjo është një përgjegjësi e madhe dhe do të shikohet deri kur institucionet legjitime dhe populli i Kosovës do të pranojë një gjë të tillë si një marrëveshje e mëpërpashme në Bruxelles, por sigurisht duke respektuar gjykatën kushtetuese dhe vendimet e saj. Së pari, së dyti, unë mendoj që neve Rama në këtë mënyrë i jep një mundësi Vučićit që ta përdori për të thënë që shqiptarët pranojnë mua, pranojnë idetë mia, ata janë të aftë njerëz si Rama për të arritur një kompromis, prandaj pengesa kryesore këtu është qeveria Kurti. Në këtë mënyrë Vučići hap mundësinë për projektin e tij të Ballkanit të hapur, që është projekti kryesor për çdo gjë, edhe në këtë moment edhe kjo krizë për të rikthyer, do të thënë, që ka rikthyer komunitetin ndërkombëtar, bëhet për Ballkanin e hapur. Kjo është ajo që kërkon Vučići për ta quajtur këtë si një rikthim të dominimit të Serbisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Dhe pa nështruar këto vëndet e vogla të cilat me të drejt kërkojnë që ky projekt jetë i baras larguar bashkë përfshirës për gjitha shtetës, mos pranojë si tje. Por Vučići e kërkon si një para kusht për të mundësuar dhe bashkëpunuar me Perëndimin, gjë që edhe kjo duhet të jetë e papranueshme, por këtë e mundëson me një arrivist, një njeri i cili tashmë është kthyer në një shërbëtor pa kushte i Vučićit, që mendojnë që së bashku të ndajnë atë pushtetin në një kohë të pa kufizuar në kohën e ardhshme. Çështja e Ballkanit të Afër është rikthimi i Jugosllavisë së re, por tashmë pa Kroacinë, por mundësia për të bashkëpunuar me Shqipërinë. Është një projekt i cili nuk i shërben jo vetëm interesave të Kosovës dhe nuk e njeh Kosovën, po kërkon jo vetëm ta anashkaloj, por edhe të bëjë një deal kundër interesave të Kosovës, mundësisht ta ndajë atë midis shqiptarëve kolaboracionistë Ramës, cilët pranojnë që një Kosovë të pafuqishme, një Kosovë e cila ka vendin e saj në komunitetin ndërkombëtar, edhe Vučićit që i cili aspiron ato idete një Jugoslavie të re, të fuqishme, të një poli i cili mund të luaj politikë.